Populli shqiptar vazhdon të ndeshet me trashëgiminë e komunizmit, kështu ka deklaruar ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë Donald Lu në takimin e mbajtur në 24 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë dhe SBA-s. Ambasadori Lu theksoi se Shqipëria duhet përballet me krimin dhe korrupsionin pa pasur frikë, teksa u zotua se shqiptarët do të kenë mbështetjen e SBA-s në këtë betejë. Populli shqiptar sot vazhdon të ndeshet me trashëgiminë e komunizmit. Ata duhet të luftojnë me forcat e krimit dhe të korrupsionit çdo ditë. Në shkollat e tyre, në bizneset e tyre, në gjykatat e tyre, e madje edhe në parlamentin e tyre. Unë zotohem që shqiptarët do të vazhdojnë të kenë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara në këtë betejë të rëndësishme. I pranishëm në këtë aktivitet, presidenti Nishani tha se për një çerek shekulli pas shembjes së diktaturës komuniste, Shqipëria po kanoset nga bunkerët e krimit dhe korrupsionit. Ai bëri thirrje klasës politike në vend, por dhe organeve të sistemit të drejtësisë të përballen me krimin për të mos fundosur demokracinë. 25 vjet më parë ne i shëmbëm bunkerët e komunizmit. Ndërsa sfida jonë sot është të shëmbim bunkeret e krimit, korrupsionit dhe ndërtojmë shtetin ligjor dhe së drejtës. Këta janë bunkeret e rinj që vendosen jo vetëm kundër popullit, por dhe kundër partnerëve strategjik. Ndaj duke përfituar nga ky rast, dëshiroj të bëj edhe një herë apel klasës politike dhe gjithë shoqërisë shqiptare, se kanosja e krimit dhe korrupsionit nuk duhet gjej vend e jo më strehim në një shoqëri mirëfilli të lirë e demokratike, siç duam ta shndrojmë ne Shqipërinë tonë. Presidenti Bujar Nishani ka risjellë në vëmendje dhe vizitën historike të sekretarit amerikan të shtetit James Baker më 21 qershor të 1991-shit, si dhe vizitën e presidentit George Bush në vitin 2007, si shembull i marrëdhënieve të shkëlqyera që ekzistojnë mes dy vendeve. Në përfundim të fjalës së tij, presidenti Nishani citoi një shprehje të sekretarit amerikan të shtetit Baker nga sheshi Skënderbej. Liria funksionon, liria punon, liria është mbi gjithçka. I cili në këtë 24 vjetor të vendosjes së marrëdhënieve diplomatike ka përshëndetur përmes një video mesazhi dhe ka risjellë në vëmendje kujtimet e vizitës së tij në Shqipëri.